Partia Demokratike ka njoftuar zyrtarisht policinë e Tiranës për protestën që do zhvillohet me 11 shkurt në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Në një letër drejtuar kreut të bluve të kryeqytetit Tonin Vocaj, parashikohet për një numër tetë të madh protestuesi që sipas Partisë Demokratike arrin në 80 deri në 100 mijë qytetar. Në njoftimin për protestën bëhet me dije gjithashtu se voltoja do të vendoset në bulevard përballë kryeministrisë dhe persona që do të flasin do të jenë drejtues të Partisë Demokratike dhe përfaqësues të shoqërisë civile. Protesta do të nisë në orën 12 dhe në kërkesë vjetëre se nuk ka asnjë orë për përfundimin e saj. Kjo protestë vjen pas akuzave të vazhdueshme nga Partia Demokratike drejtuar kryeministrit Rama për përfshirjen e tij në aferën korruptive të një zyrtari të lartë të FBI-s me Goni Gal. Nga ana tjetër, Rama ende nuk ka dhënë një shpjegim zyrtar pavarësisht këngulis së opozitës për një interpelancë në parlament. Në mbështetjet e kësaj proteste është edhe kreu i Partisë Lirisë Ilir Meta, i cili së bashku me Berishën kanë mbindjen se kjo protestë do të rrëzojë nga karrika 10 vjeçare e pushtetit kryeministrin Rama.